Këtë vit Kosova është përballur me një rritje enorme të inflacionit. Vetëm gjatë kësaj periudhe të vitit kemi 13% të inflacionit krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Për pakon në përballje me inflacionin të ndarë nga qeveria për investimet amerikane dhe shumë të tjera, në studio kemi kryetarin e Odës Amerikane Arjan Zeka. Zotin Zeka, mirë se keni ardhur. Mirësi u gjej, faleminderit për ftesën. Zotin Zeka, po e nisim fillimisht me inflacionin. Cilët janë shkaktarët kryesorë që kanë bërë që Kosova të ketë si vjet rritje enorme të inflacionit? Atëherë, nga vitin vetë ne kemi pas një normë mesatare të inflacionit që sillet diku prej rreth 1%, po flas për periudhën para pandemisë COVID-19, me qenë se prej pandemisë të tutje, prej muajit mars të vitit 2020 të tutje, gjërat në teren në aspektin ekonomik ka ndryshuar pothuajse në të gjithë indikatorët e mundshëm, përfshirë edhe këtë të çmimeve. Pra, çrregullimi në zinxhirin global të furnizimeve, rritja e kostos së transportit, ndërprerja e zinxhirëve të furnizimit nga shtetet e caktuara, siç është ai i Kinës, dhe jo vetëm si pasojë e pandemisë COVID-19, por edhe sanksioneve të vendosura nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës e faktorë të tjerë kanë bërë që kostoja operacioneve të edhe furnizimit me mallra të ngritet, që që reflekton pastaj në këtu shmime me cilat ne jemi balafashuar deri në një mas gjatë vitit 2020, po ndoshta me një normë të përshpejtuar e vazhdimisht në rritje të shmimeve nga fundi i vitit kaluar, edhe naturisht atë që po e shohim deri më tani, që përmendet që norma inflacionit këtë vit është pakrahasimisht më e lartë me atë të së njëjtës periudhë vitin e kaluar. Pra, po lufta në Ukrainë natyrisht që ka kontribuar pashtu në masë të madhe, duke e ditur që të dyja këto shtete të cilat tashmë janë në luftë, natyrisht Ukraina pa fajin e saj për shkak të invazionit rus, po edhe Ukraina dhe Rusia në anën tjetër që po ballafaqohet me sanksione, e që pashtu kjo ka ndikuar në ndërprerjen e zinxhirëve të caktuar të furnizimit ose hallkave të caktuara në zinxhirin global të furnizimit, kanë bërë që pastaj kostoja produkteve prej nga neve na mbetet që të furnizohemi të jetë dukshëm më e lartë. Po, shpesh kemi parë edhe akuza ndaj bizneseve për cilat është thënë që i kanë ngritur çmimet krahasim me importin ose eksportin. Sa qëndron kjo? Nuk mund të përjashtohet që në rastet krizave të tilla biznesi të papërgjithshme të mundohen të shfrytëzojnë situatën, po besoj që në mas të madhe çmimet me të cilat ne ballafaqohemi në treg sot në Kosovë janë reflektim i ndryshimit të këtyre parametrave ekonomik ose të bërit biznes me cilët, për cilët folja pak më herët. Do të thonë bizneset sot, po flas për bizneset kosovare, nga komunikimi me ta duhet që të paguajnë mallra në avans për një periudhë më të gjatë për të periudhave që për cilat tradicionalisht kanë paguar edhe porositur mall. Për ta sqaruar edhe më tepër publikun, nëse vitin e kaluar një furnitor i caktuar në Kosovë është dashur të porosis edhe rrjedhimisht paguaj mallin për një muaj, tashmë këtë duhet ta bëj për 3, 6 periudha më të gjata për të garantuar që hyn në, si them, në sistemin e furnizimit, edhe që mos rrezikojmë që tregu i Kosovës në periudhat caktuara të mbetet pa mall. Për shkak se kërkesa anë mban globit është enorme dhe rrjedhimisht ata që arrin që të bëjnë pagesa në avans futen natyrisht në sistemin prioritar të furnizimit me ato mallra, edhe kjo pastaj natyrisht që e ngrit koston e operimit në Kosovë, ekzistojnë kostot edhe fikse edhe të tjerat variabile ose kostot e ndryshueshme me cilat bizneset ballafaqohen, që pastaj bën që çmimi i mallrave të caktuara ose i produkteve të caktuara të jetë më i lartë. Ne këtë kemi ngritur edhe me përfaqësues të kuvendit, po mendoj si argument, edhe me përfaqësues të institucioneve qeveritare, ashtu që pastaj vendimet të cilat po synohen të merren, qoftë caktimi i çmimeve të avant të produkteve të caktuara esenciale ose masat e tjera, të mos jenë në kundërshtim me dispozitat kushtetuese. Edhe një herë po e them, nuk përjashtohet mundësia që bizneset e caktuara të papërgjithshme të shfrytëzojnë situatën e krizës edhe të ngrisin çmimet e produkteve që ato i furnizojnë në treg në mënyrë tepër të lartë. Po, megjithatë gjatë kësaj kohe ju si OTE keni pas kontakte me anëtarët juaj, të bisedoni në mënyrë që të mos ketë rritje çmimeve në krahasim me importin dhe eksportin dhe të shikohet vetëm fitimi apo jo. Absolutisht po, edhe me se kemi fund fundit do duhet ishte edhe aspekt i përgjegjësisë sociale korporative që secili biznes në Kosovë duhet
ta ketë parasysh dhe ta zbatoj në të njëjtën kohë. Ne qeverisë në anë tjetër i kemi propozuar masa më konvencionale prej ato cilat çka po në kuptoj me konvencionale është masa cilat zakonisht janë në dispozicion të zbatohen në rastet të krizave ose situatave të tilla të përkeqësimit të faktorëve socio-ekonomike, që janë reduktimi i normave tatimore, tatimeve direkte ose indirekte për produkte të caktuara, ose edhe rishikimi i normës së akcizës sërish për produkte ose mallra të caktuara, gjithsesi duket që nuk është marrë shumë parasysh nga ana e qeverisë me atë synimin se me shqetësimin se pastaj kjo mund të ndikojë në të hyrat e përgjithshme të mbledhura nga institucionet e vendit. Duhet amerikanë, megjithatë, beson që kjo është situatë e jashtëzakonshme, nuk duhet jetë prioritet kyç as i thesarit vendit, pra ministrisë financave, as i opozitës në anën tjetër, që ta shfrytëzoj këtë si argument për të kritikuar qeverinë për ndonjë dështim të mundshëm që të sigurohemi që hyrat e parashikuara me buxhetin e vitit 2022 të mbledhim me çdo kusht. Dhe ashtu qeveria nuk është që po shpenzon, domethënë po flasim për një përqindje të papërfillshme të investimeve kapitale të zbatuara këtë vit, të planifikuara me buxhetin e vitit 2022, kështu që në këtë situatë pra është e rëndësishme që gjejmë mënyra që të lehtësojmë barën e shtuar qytetarëve, tu mundsojmë atyre të ballafaqohen më lehtë me këtë situatë. Qeveria ka raportuar që ka pasur si vjet hyrje të doganës dhe të ATK-s hyrave të saj. Kjo ka ndodhur për shkak të rritjes së çmimeve apo jo? A ka rritje tek bizneset, fitimet tek bizneset apo jo? Ka pasur një periudhë përgjatë verës e që ne sërish ja dedikoi marrjes së diasporës, me qenë se këta 2-3 muaj nga fundi ose mesi e fundi i qershorit deri në fund të muajit gusht është periudha kur në Kosovë rritet numri i vizitorëve, po flasim kryesisht për pjesëtarë të diasporës, ndoshta jo edhe për turistë të tjerë të huaj cilët vinë në Kosovë, pas ata nuk përjashtohen, ndoshta si mundësi që kontribojnë në rritje të qarkullimit, po me gjithat në përgjithsi ka edhe import më të reduktuar në aspektin vëllimor, pra sasi orë, të madrave, po pra rritjen e mbledhjes më shumë të hyrave ja dedikojmë kryesisht shtrejtimit të çmimeve të produkteve të importuara në vend, dhe rrjedhimisht jo ndonjë shtimi të aktivitetit ekonomik, po sërish mallrave ose shërbimeve më të shtrenjta që pastaj natyrisht e rrisin edhe bazën datimore. Po, ndërsa si e keni parë pakon në përballje me inflacionin të ndarë nga qeveria, a ka diçka këtu që është në vendim prodhuesve sa i përket prodhuesve? Po tash këtu ta ndajmë, domethënë se po flasim sërish për periudhën emergjente ose periudhën e masave reaguese ndaj krizës së shkaktuar nga pandemia COVID-19, ka pasur masa të mira edhe nga kjo qeveri, edhe nga qeveria e mëparshme, po edhe nga qeveria e njëjtë, ndoshta ose e njëjtit kryeministër në mars të vitit 2020 deri në kohën e largimit nga pushteti, po ajo është diçka tjetër. Aty ka pasur edhe masa në mbështetje të prodhuesve. Vitin e kaluar kryeministri Kurti pati prezantuar një pako prej disa masave, dy cilat preknin direkt prodhuesit, e para subvencionimi kredive për blerje të makinerive dhe për trajnim të fuqisë punëtore, që janë masat cilat njëra prej tyre madje është propozuar direkt nga UDA ekonomike amerikane në kuadër të 50 rekomandimeve që ne ja kemi dhënë qeverisë, por tash këto masat e fundit që kanë për qëllim luftimin e inflacionit janë masa krejt tjera, pra një situatë të re, një krizë fatkeqësisht ajo çfarë kemi parë këto 2-3 vite të fundit janë krizat të vazhdueshme, si në aspektin e furnizimit me mallra edhe shtrejtimit të ngritjes së kostës së jetesës, po edhe kjo e fundit kriza energjetike. Këto ndihma financiare që është dhënë në kuadër të masave të fundit të aprovuara nga qeveria, ne mendojmë se kjo nuk është konvencionale. Domethënë nuk i shërben, madje mund të jetë edhe kundër efektshme me masat që do duheshin aplikuar për luftimin e inflacionit. Nëse njëra prej arsyeve kryesore të ngritjes së inflacionit është plasimi i madh i parasë në treg edhe rritja e konsumit për të mundësisë së ofertës që ti përzizit të njëjtës kërkes, atëhere kjo, natyrisht që shkon në kundërshtem, e sidomos nëse bëhet kështu në mënyrë uniforme për gjitha kategorit e përfituzve të këtyre masave. Ajo që farë ne besojmë si UDA Amerikane, do duhet bëhe nga ana qeverisë, është
një vendim për ngritjet pagave, natyrisht për punonësit e sektorit publik, me qënë se kjo është ajo që mund, ku mund të ndërhyjë qeveria, edhe përfituesit e kategorive të ndryshme të skemave sociale, jo në masën e njëjtë me normën e inflacionit cilën ju e përmendët në fillim të kësaj interviste, për në një përqindje të ngritjes ose inflacionit të artikujve esencial, pra atyre që janë të domosdoshëm për të blerë. Për një masë dhe njerë, për e them që parashe ngritje qoftë të pagave të punonjësve të sektorit publik në mënyrë të një trajtshme, e pastaj natyrisht paga në lartësinë e caktuar reflektën edhe fuqinë blerës, se këta punojnë s'kam pasur para ngritjes e inflacionit në këto norma cilat i kemi. Sektori privat tashmë ka filluar që të reflektoj, ndështë imbetet dhe shumë dërmareve të tjera anë në banë vendit, që mbrenda mundësive të tyre të përgjigjen me të njëjtën formë. Pra, shtetit i ngris pagat për punojnësit e ti dhe përfituesit të skemave sociale. Mendoni që kjo është forma e duhur edhe për sektorin privat? Absolutisht po. Pasaj, me qenë se në fundit nuk do duhe jasë kriosh në dalimet më dha në nivelin e pagesëve, edhe ashtu ekzistojnë edhe janë kriuar për gjatë viteve, po por nëse sektori privat në anë tjetër nuk përgjigjet me të njëjtën masë, atëherë do ta bënte edhe më tej jo konkurues këtë sektor krahasuar me sektorin publik. Mendoni që nuk do thuaj të kishim një subvencionim direkt të sektorit privat? Po, në çfarë do forme subvencionimi dënika do të sërish do të rëndonte mbi sektorin privat, me qenë se sektori privat është kontribuesi më i madh i thesarit të vendit ose buxhetit të shtetit. Kështu që subvencionimet sot do duhet paguen nesër, kështu që masa më e mirë do duhet që të gjithë sektori publik në njërën anë, sektori privat në anën tjetër, zërështë në brenda mundësive të tyre të mernin vendime për cilat do të reflektonin ose do të ishin reagim ndaj situatës krijuar socioekonomike. Subvencionimi i cili do sektor sërish dhëtë mund të kishte kunder efekte, ose efektet e saj pozitive dhëtë ishen afat shkurtra, krahas efekteve negative në periuda afat mesme, afat gjatë. Po, me gjithat mund të themi që kjo pako e ndarë për qeveris nuk ka bërë që të kemi ullje të shmimeve. Si ka ndikuar kjo në gjepë në shqytarve, a ka bërë që kjo inflacion të ndikoj direkt në standardin ullje në standardin që shqytarve? Absolutisht po, dhe me thënë nëse inflacionin ndikon në të kurje në shportës e fuqis blerëse të konsumatorve, atëhen natyrisht i bie që qytetarët e kanë më të vështirë të përballojnë shmimet e shportës e konsumatorve sot krahasuar me periudën e tetorit, nëntorit, vitit kaluar, ose edhe shkurtin janarin e vitit 2020, nëse këto për i marim si disa momente krahasuese kyqe për gjatë këtyre 3 viteve. Në këtë krizë të inflacionit, a mendoni se qeveria është dashur të merret edhe me të papunësuarit dhe pensionistët, për shkak se nuk e kemi parë sidomos sektorin e personave të cilët nuk janë të punësuar? Masa e fundit prek pensionistët, megjithatë u sjell atyre përfitim, për shkak se marrin një pagesë shtesë. Po flasim gjithnjë për masa të cilat janë përkohshme, nuk janë masa të cilat adresojnë në mënyrë permanente ose për një kohë më të gjatë pasojat e kësaj situate me cilën po ballafaqohemi për momentin, gjithmonë besin anash kategoritë e tjera cilët ndoshta as nuk janë punësuar e as nuk janë përfitues të skemave sociale që jepen në vend, personat cilët janë në kërkim të një vendit punës ose personat e pa punë në këtë rast. Po flasim pak për rritjen ekonomike. Vitin e kaluar, Kosova ka pasur një rritje ekonomike prej 10%. A do të ketë, si vjet në një ullje, më të ullë ekonomika ajo, o rritje ekonomike Kosova më të ullë ajo? Ta zhvarët nëse flasim terma nominal, dhe me thënë terma nominal, sa është lira monetare e bruto produktit vendore në fund të vitit 2022, apo në terma real, ku pastaj mbranda formulës e kalkulimit përfshirën edhe faktorët real ekonomik gjatë këti viti, përfshirë edhe norm në kastelar të inflacionit edhe të zhvërsimit të monedës në përgjithësi. Terma nominal mund t'ja dali më mirë, përshka kësërish se gjithë shka kushtën më shumë edhe rjedhimisht
brutoprodukti vendor në terma monetar mund të jetë shumë më i lartë, po në terma real, edhe nëse krahasojmë sërish me periudën e para pandemisë COVID-19, nuk pres që do t'ja dalim shumë mirë. Norma e rritjes ekonomike madje mund të mos jetë asajo e cila është parashikuar në skenarin më optimist nga ana institucioneve të vendit për një arsye të vetme. Me thënë, nëse janë dy elementet cilat ndikojnë në normën e rritjes ekonomike në vend, janë investimet kapitale, edhe është konsumi si i pari, edhe konsumi në masë të madhe ndikohet nga remitencat edhe nga kontributi diasporës tonë në përgjithësi. Po supozojmë që ky aspekt i parë i konsumit edhe i dërgesës ka vijuar tjetë i njëjtë ose edhe ka shënuar rritje, ashtu si që raportohet në terma zyrtare ose në shifra zyrtare. Po aspekti i dytë ose elementi i dytë që ka ndikuar në normën e rritjes ekonomike ose në rritjen ekonomike të vendit, e që janë investimet kapitale, këtu nuk shëndrojmë shumë mirë. Dhe me thënë, po flitet që diku vetëm 10% e investimeve kapitale të planifikuara me buxhetin e vitit 2022 janë shfrytzuar, janë shpenzuar, që i bie që po flasim për një potencial të madh ekonomik të bllokuar si pasojë mos zbatimit ose mos jetësimit të projekteve kapitale. Po, cilat janë shkaktarët kryesorë që kanë bërë që të kemi një rritje kashtollt? Nuk e di mende, nuk po flasim për normën e rritjes ekonomike, do duhet presim janarin, shkurtin, eventualisht marsin e vitit tjetër, kur nxirren këto raporte përfundimtare nga ana institucioneve përgjegjëse, Bankës Qendrore të Republikës së Kosovës, Agjencisë së Statistikave, apo edhe institucioneve financiare si Fondi Monetar Ndërkombëtar, Banka Botërore, cilat po ashtu masin këta parametra ekonomik, edhe normën e rritjes ekonomike në Kosovë, pra endës për dim nëse do tjetë rritja ullet apo jo. Po thash me qenë se investimet kapitale ndikojnë zakonisht në normën e rritjes ekonomike vende. Këtë vit nuk kemi par investime, pra nuk përshvizot bugjeti para par për investime kapitale, gjasat qenë që norma do tjetë më ullet. Thash arsyet përse qeveria nuk përjetësën investimet publike, investimet kapitale, cilat në teorinë ekonomike thuhet që kanë efektin më të madhë multiplifikues në ekonomi që do tëtë një euro i shpenzuar nga shteti arin që të gjenërej qarkullim në shumët saktuar, adiku 0.8% në vitin e par e shumë më shumë në vitet në VM. Arsyet janë të shumë ta duket, nështë njëra prej arsyjeve së të dëgjohë adikë gjatë seancës, njërin prej deputetve gjatë seancës Kuvendit Republikës Kosovës është inflacioni. Të më thënë, me qenë se sëd, qmimet e furnizimit me shërbime ose me malra e ndukshëm më të larta, atë e qeveria nështë apo pret një situatë më të mirë. Nuk e dim nëse do të vijë kjo situatë më të mirë, ne duhet të bëjmë më të mirë në të mundshme në kuadrë të situatës aktuale me cilën balafasohemi. Se di ashtë kjo arsuetimi më i drejt apo jo. Arsuetimet të tjera janë ndështë shumë banale dhe jo të logjikshme edhe janë shumë jo formale, dhe më thënë që i marim për mes kanaleve tjera, cilat ndështë nuk takon mu që ti ngres në këtë emision. Zotin Zega, po flasëm pak për investimet kapitale. Ju si përfaqësues i Odës Amerikane, a keni bërë deri më tani një analizë? A ka rritje të investimeve amerikane në Kosovë dhe në cilat fusha ose në cilat industri më shumë? Vitin e kaluar, dhe më thëmë, po flasim për vitin 2021, me qenë se gjithmonë flasim për cikle të mbyllura për një periudhë caktuar në këtë rast vitit 2021, investimet amerikane kanë qenë të rënditura në vendin e tretë, dhe më thëmë, tek vëllimi përgjithshëm e investimeve të huaja direkte, një përmirësim krahasuar me vitet para prake, me qenë se investimet amerikane gjithmonë kanë qenë të rënditura diku në vendin e 6 ose 7 kundrejt investitorëve tjerë të huaj. Nuk ka dallim prej investitorëve të tjerë të huaj, nëse po flasim për investimet nga Gjermania, ato orientohen kryesisht në patundshmëri, nëse po flasim për investimet nga Zvicra të renditura si të dytat në këtë strukturën e investimeve të huaja direkte, sërish shkojnë në sektorin e patundshmëris, edhe investimet amerikane fatkesisht, ose nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës fatkesisht shkojnë aty. Po e them fatkesisht, shkak se sektori patën të shmërive, pasaj në qënë në supozimet të tjera që bëhet fjallë kryesisht për pjestartë të diasporës tonë që jetojnë në këtu tri shtete, cilat kanë shfrytzuar këtë periudën e krizës fundit 2-3 vjeqare, që të bëjnë investime në sektorin e patën të shmërisë. Pra, arsuetoj pëse për e them fatkesisht, për shkak se janë sektorët në cilët nuk kryojnë vendet të qëndrueshme ose afat gjata
të punës. Për ne se cili metalik është i rëndësishëm, se cili cent cilin e marim, si investimi huaj është i rëndësishëm, për janë të rëndësishme edhe sektorët në cilit të orientohen këto investime. Pas sektorit pa të nëshmërive dhe të ndërtimtaris, është sektori financiar, si sektori i dytë, sektori bankari cilit të rrhesh investimet e huaj. Po flasim kryesisht për investim të mjeteve ose të profitit që bankat komerciale në vend që në mas të madhe janë banka në prëndësi të huaj e bëjnë në vend sërish. A ka pas ike të investitorve amerikanë gjatë saj periude nga Kosova? Nuk është që kemi pas ndëni kompani e cila në ka njëftuar ne apo dikë tjetër mbranda vendet apo edhe publikisht që vendos largohet nga Kosova për një arsye apo tjetër. Po, shumë shpesh bëhet një krahasim i Kosovës me Serbinë sa i përket investitorëve. Pse Kosova nuk arrin me pas investitorë të mëdhenj për momentin? Pyetje shumë e drejtë që ne trajtojmë Nodën Amerikane edhe me anëtarët tonë edhe me bordin tonë, natyrisht edhe me partnerët tonë, ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Megjithatë Kosova dhe Serbia dallojnë në shumë aspekte, domethënë edhe në aspektin e fuqizimit të subjektivitetit të tyre është tetror, besoj që jemi të pakrahasueshëm. Kosova ka 14 vite që ekziston si shtet, Serbia në anën tjetër ka trashëguar tërë aparatin shtetëror dhe sistemin juridik i tjetër të ish Republikës Federale të Jugosllavisë dhe ish Republikës Socialiste Federative të Jugosllavisë të dallojmë. Ne jemi ende në proces të fuqizimit të subjektivitetit ndërkombëtar, sigurimit të njohjeve nga shtete të tjera, antarësimit në organizata ndërkombëtare cilat pastaj do të bënin që një investitor të mos dyshonte nëse Kosova ofron siguri të madhe juridike, po edhe fizike në anën tjetër. Kemi parë deklaratat fundit zyrtarëve më të lartë të shtetit ton, edhe të fqinjve të ton, cilët në anën tjetër me deklaratat e tyre spaku cenojnë, duket se cenojnë sigurinë e Kosovës. Gjitha këto, natyrisht, nuk i shërbejnë përpjekjeve për tërheqje të investime. A vazhdojnë të qëndrojnë edhe faktor tjerë, mungesa e sundimit ligjit, sigurisë, burokracitë, energjia elektrike dhe këto faktor tjerë që vazhdojnë tjerë? Nuk për e mahajnë, nuk është që gëzojmë reputacion shumë të mirë, po në mesin kryesisht dominën mungesa informatave që investitorët kanë për Kosovën. Gjithë i lidhen ato informatat cilat i kanë qoftë me luftën e vitit 1998-99, ani pse shumë vite kanë kaluar ndërko, po këtu kemi dështuar pastaj ne si shtetë për mes institucioneve të ona që kanë përgjithsi promovimin e investimeve, që pasqyrojmë një Kosovë tjetër, një Kosovë cila është e hapër për investitorë, një Kosovë cila është e hapër për turist dhe një Kosovë që ka shumë qëka t'i ofrejsh do kujtë. Zoti Zega, faleminderit shumë për gjitha këto informata. Faleminderit shumë, Donik, për mundësinë. Ndërsa tani është koha për lajmet nga bota.